E kanë dhënë apo ky njeri është parë si një njeri, është parë si një njeri. Dhe un jam i bindur për këtë si një njeri që çonte ujë në mullirin e opozitës. Për mendimin tim, eliminimi i tij i njerëzve që kishte afër. Njerëzit që kishte afër në mullirin e opozitës se tani u tipa. Çonte pare. Fal, pare të shtatë të flamurit e këtë vëdhja. Shu është menduar. Një sekonda, një sekonda, mbaj argumentin. Mbaj argumentin. Mbaj pak të punë. Tani, është parë si till. Tani po e futëm për ca kanale. Po, po e futëm për ca kanale, s'po e them unë parë. Tani, ideja është kush kujt opozite? Eliminimi i tij. S'ka opozite, nuk e eliminimi i tij. Duke filluar, duke i prerë krahët. Tani janë tre opozite. Ata mbaroi. Duke i prerë krahët njerëzve që i siguronin këtë mbjetesën. Eliminimi i tij. Dhe më mbrapa zhdukje ti. Dhe implikimi në këtë histori disa grupeve cilësore kriminale në Shqipëri. Dhe mbështetja këtyre grupeve e supozuar dhe nga biznesmen shumë të fuqishëm në Shqipëri, tregojnë se në Shqipëri mund të ikë petla, koka edhe kreut opozitës, pas se që fa ndodhi, mund të ikë petla edhe kryeministrit, edhe gjithkujt tjetër. Kjo është situata aktuale kriminale në Shqipëri, për cilin duhet të kemi frikë. Jemi shtetë pashtetë. Kam shumë frikë. Se kjo është duke, kjo është duke, është dhe i sinjal force, por sinjal force, që shiko, kujdes, me kundërshtarët politikë. Ja kam frikën kësa historie. Po ta marim pastaj në gjera më të holësishme ka të thuash, sa të duash. Ky njeri ishte shumë i pasur. Pra, ky njeri kondronte në dy kohë lorat e fatit, edhe kur ishin të palishme, edhe kur ishin të liqme, edhe kur ishin palishme. Ky njeri fitonte deri miliona euro. Nuk e din çfarë kohë, ka supozohet edhe në 1 milion euro në ditë. Dhe ky njeri i futur në botën e krimit, ishte më i pasur nga të gjithë. Supozohet mos e prekte askush. Sepse i pasuri, më fal ta mbaroj. Në botën e krimit, në botën e krimit, aktualisht në Shqipëri, kush ka më shumë lek mbi jeton? Ai është në gjendje të paguajë roje, ai është në gjendje të paguajë policinë. Ervis Martinaj supozohet se paguante më shumë se 50 policë, sidomos të zonës nga Kruja deri në Laç, andaj çesh me origjinë. I kishte shkonte deri në nivele shumë të larta që paguante në policinë e kryeqytetit. Dhe në këtë histori të ikësh, pra ti je kaq shumë i pasur. Është shumë e çuditshme. Pra, edhe një herë, ta sillim edhe pak më përpara. Kush ka shumë lek në botën e krimit në Shqipëri është më i imunizuar të mos goditet nga kundërshtari. Flasim për një herë Ervis Martinaj që kishte lek pothuajse të gjitha bashkë dhe prapë u godit. Atëherë çaj bie? I bie që një superpower e paska goditur këtë, se s'ka mundësi. Një bashkim i madh fantazh dhe fenomenash. U bën disa thanë, ky është pra, si konkluzion. Kjo është situata. Por po ta shohësh, situata më keq se kaq në 30 vjet unë nuk e kam parë. Kur policia nuk ka asnjë të dhënë të vetme. Policia nuk ka asnjë gjethe të vetme. Sot e kësaj dite. Zoti Dervishi, kemi dëgjuar versionet pa numërta për ato që ka ndodhur me Ervis Martinaj dhe njeri është të ingopur me të loj ushimi. A kemi sot një konkluzion për zhdukin e ti? Dhe, a dini jo cilat piste për e tomë? Për para se të vija, të vite kjo dhe të bëja një për analize. Ne shojmë, që kështë të bërë juve atë montajin, që kanale televizive shqiptare, mediat, online, meren gjatit kohës me Ervis Martinaj, Ervis Martinaj, Ervis Martinaj. Kjo ndodh për faktin se çuditërisht për fatkeqësinë tonë të madhe, i pjesë e madhe popullit ton pas kanë interes për këtë. Ushqehen me këtë histori. Po pse? Sepse kemi 30 vjet që o bëjmë kohën daullë shqiptarëve me kronikë të zezë, sepse kemi 30 vjet që keq edukojmë rinin dhe shembullim i mirë për rinin sot është Ervis Martinaj dhe nuk është po dion një futbolist i shkëlqyer Armando Broja apo një shkrimtar i Zoti apo pra kemi idhujt e rinis pikërisht ky njeri dhe pasurimi shpejt
Pra deformimi që i ka bërë politika dhe shoqëria jonë një populli të tërë, ne kemi interes të ndjekim tani çfarë po ndodh me Verfis Martinajn. Dhe në përgjithësi po të shohësh dhe panelet andej, jo vetëm me këtë rast, po marrin si ndodhi kjo ngjarje. E preu pra panicën me brisk, sa i gjatë ishte brisku, çan gjyre kishte brisku, sa pika gjakran e tjera tjera, pra merremi me këtë dhe nuk merremi neve me pse kemi kaq krim. Pse ky vend është kaq i korruptuar? Pse po na ndodhin këto gjëra? Dhe pak a shumë ne vim dhe na del dhe kryeministri merret me Ervis Martinaj. Ka shumë të ngjarë që kryeministrit i intereson që ky Ervis Martinaj të bëhet telenovelë në Shqipëri. Sepse ikën vëmendja dhe del ikën vëmendja nga inceneratorët, ikën vëmendja nga skandali portit Durrësit, ikën vëmendja nga skandalet e policisë e tjera që janë gropa të zeza në Shqipëri dhe merremi me Ervis Martinaj. Gjithsesi unë pyetjes po i përgjigjem. Sigurisht, është një rast do mbahet mend, sepse është quhet bosi i lojrave të fatit në Shqipëri, saç mbahet mend në Amerika Al Caponia, John Gotti, apo ku di unë, personazhe shumë të fuqishëm të botës të zezës. Tani, përderisa vetë shteti nuk ka asnjë të dhënë për këtë person, vetë shteti, i gjithë shtetit, i gjitha strukturat, nuk kanë asnjë të dhënë për këtë person, ne nuk mund të dalim në konkluzione, është vetë zhdukur, e tjera. Që e fundit që po qarkullon, dhe që ma komunikuan ma dhe persona shumë serios dhe shumë pranë policis, më thonë që diku është hapur një shishe shampanj, do më thënë që e kanë kapur, do më thënë që aji nuk është më në aktivitet dhe është në duart e, po është vrarë, e kanë marë atë gjobën, a se kanë marë atë gjobën, kjo është historia e Ervis Martinaj. Tani, po da kapë është të analizose, kush është kjo njeri, bëhet një analizë shumë e madhe, si u bë mbreti lojrave të fatit, si u bë mbreti lojrave të fatit dhe kur ato ishin të ndaluara, sa lek qarkullonte, pse ishte ky njeriu më i pasur me kesh ndër të njëjtët, pra se do themi ndër të fortët e Shqipërisë, të fortët cilësor, flas ata që qarkullojnë miliona euro, që vënë gjoba miliona euro, pse ishte ky njeriu më i fort dhe pse ky njeri u godit, ato janë të tjera gjëra që në mund të bëjë. Zoti Noga, ju keni qenë ministri i brendshëm, thamë, besoj njëni dhe Martinaj. Keni informacion dhe mendjenjat e fundit që lidhen me të. Si komentoni ju zhdukjen e tij dhe çfarë? Ylli, vetë fakti që ne pas një muaj e gjysë do thuaj se nga e pretenduar e ndodhur ngjarje, ne po diskutojmë këtu, tregon që në këtë vend shteti ose është i kapur totalisht ose është i rënuar totalisht dhe s'ka asnjë kontroll mbi territorin. Një person si që ishte Ervis Martinaj, jo i parëndësishëm për shtetin, dhe për vëmëndje, i në kërkim policor, shteti sot s'ka asë informacion. Këtu ka detyrë shteti të informoj qytetarët, por që fa ndodhë? Po këtu ke pa fundë vrasje mafioze, që asë një si ka zbuluar. Nuk po flasë të më tani, po flasë në gjithë të vitet qeverisë Rama. Ke vrasje mafioze i vetëmi njëri që ka kontribuar në zbulimin e disa krimeve, nuk është policia, jo, është kriminelin Nureddin Dumani. A i nga frika e jetës vetë, hodhi dritë mbi disa ngjare dhe u përpoq... Hapi një lojë të madhe, po thoni ju. Hapi një lojë dhe u përpoq të zbarë disa ngjarje. Shteti nuk ka zbardhur, asë një. Tani i bje detyrë, policis, prokuroria, të merret dhe të zbardh. Kjo është e gjitha. Unë nuk kam informacione dhe asë nuk kam dasht hyrë në këto informacione. E vetë me a gjë që në vjenë keqë... Kjera i lojë lotër që keqë ndikur ministrë këshu dhe... Më vjenë, jo, nuk e kam vënë kur vetë në rolin e një polici investigus. Po, sigurisht. Asë nuk e vej. Ajo që më shqetson është që Ferdinandi mundua dhe damkos opozitën, pra që nuk është pa sens. Pse? Sepse dihet botrisht që vetëm Partia Demokratike nuk ka pasur asnjë lidhje me asnjë
grup. A thua? E zbuta, bur, thash, mendohet, nuk thash jam i bindur, mendohet, thash, e zbuta. Dihet tashmë botrisht të gjitha lidhjet të çojnë tek qeveria dhe tek Edi Rama. Po se këta, këta kalojnë me njërë... Por me Lora Fati, diti... Më falë, bëj pyetje unë ty, o Yllit, diti ndonjë njëri tonin të lidhur me Lora Fati flitet vetëm për të vllane Edi Ramës, për shumë. A është dhe njëri. Ha, po të ashtë, nuk e them... Ska lidhe me ne. A është dhe njëri. Pa e shtë unë nuk duhet të them, tani, për lërë. Nuk duhet të them dhe këtu bëllet pjese parë, se nuk e kemi këtë në objekt e emision të më...